Hej, përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë. Sot do të përgatis një turli me bami, si pas mënyrës që e gatuan vjera ime, bëhet shumë i shishëm dhe ne e pëlqejmë shumë. Shpejt e shpejt fillojmë nga receta, këtu kam rreth 300 gram bamje, që po i pastroj këshu në formë konike. Gjithashtu dua t'ju kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës, kështu njoftoheni për çdo recetë të re. Në tenxhere të madhe do të shtojmë pak vaj ulliri. Tani do të shtojmë bamjet dhe i duhet ka ulliri sa më të mirë. Tani që bamjet në janë të ullëgjitur, dhe e ikim të gjitha në një plak. Gjere dhe shtëm për sëri pak vaj ulliri. Të shtëm një qep të grirë sa më imët. Shtojmë të qepa një lukë qaj kripa e bëjnë qepën të zbutet më shpet pasi në gjerë ujnë që ajo në banë në bëjnë si. Dhe shtojmë qita shtu pak piperi zi, sepse piperi zi e qepët shumë aromë dhe shia. Unë në fakt të përqe shumë dhe i shtoj gëgja, por kjo mbetet e dëshirën tuaj. Duke ka u diku qepën 5-7 minuta duke e trazuar her pas her që mos ka lëm të nga dizet. Këtu kam grirë 3 patogjan me tatar në kubike jo shumë të vopla dhe do vazhdojmë të shtojmë të ka u disim bashkë me qepën. Vazhdojmë ka u disim qepën bashkë me patogjanët për apërkisht 5 minuta gjithmonë duke trazuar vazhdimisht. Një akoma perime për të shtuar, po shtoj mishin që t'i thajt pak langu bashkë me patogjanët. Këtu kam 3-400 gram mish keci të njom, por mund t'a bëni me qëfar do loj mishi që ju keni qef, mish fiqi, mish pule, mish shengji, qdo loj mishi që ju përqenë. Dëmë ka u gjithin me dhe apërshisht 5 minuta, apo sa e shikoni që mishi kanë dyshuar një gjyrë. Në fakt vjera i me këtë turli e bën shumë shpesh pa mish fare, kështu që një soj mund dhe proni pa i shtuar atë pak mish. Koni pak që janë ka u gjithë të patogjanët, kështu duhen, edhe mishi kanë dryshuar një gjyrë. Një mi gati për të shtuar specat, këtu kam 3-4 speca jeshil dhe një spec të kusht të cilin e ashtoj gjithmonë sepse i e pëshumë shie. Duhen për e këshu në kubike disi të më dha. Të vazhdojmë të kaudisim edhe speca duke i trazuar mirë dhe her pas herë për apërshirë 5 minuta. Shtojmë 2 karota të gjyra këshu në rrasë që që shikoni në video. Do të shtojmë 2 patate, një të vogla ishim të të mija, të përra këshu në kubike, bukura e kësaj të lije dhe shia gjithë kësaj të lije, është të bëmë bashkë, uaj se të gjitha përrimet e verës dhe disa nga përrimet e dimit. Vazhdojmë duke ka u gjithu edhe një 5 minuta, gjithon duke ku gjithu që mos të në një gjithë në punë, të ndaj e të razdojmë vazhdimisht. Tani, tu kam 3 domate, për mund të shtoni dhe 4, varet nga mastia, të cilave ju kam pastruar lëkurën dhe do i shtojmë këtu t'i kaudisim edhe pak fare domate, sa të zbutën. Po shtoj edhe një lukë qaj spec të kush, është spec i kush i ëmbël. Domate t'i kam lënë të kitë cepi këtu, do i lëmë edhe një 5 minuta, sepse kam filluar të zbutën dhe këshu i kemi gati. Një shtova pak far uje, kam ullur në zetsin në minimum. Do të shtoj 3 thelpin hudhër, unë të urlit e verës pa hudhër nuk i bëj kur. Vjera ime nuk ja shton, po ju si mendoni, janë më mirë me hudhër apo pa hudhër, ma shkruani në komend. Është momenti i shtimit të bamjeve që ka udhisëm në fillim fare.
ky momente në vazhdim nuk do të trazoj më farë me lut, por thjesht do lëvizim të nxjerrën kështu. Do të shtojmë ujë sa ambulohen, pak dy gisht mbi nivelin e perimeve. Shikoni pak sa ujë ka. Gjithsesi, gjatë kohës që do të zihet ulia, do e shikoni me kujdes dhe do i shtoni nga pak nëse nuk ka lëng të mjaftueshëm. Për shembull, unë e dua pak të lëngshme dhe vazhdimisht i shtoj nga pak ujë. Në këto momente do e shihni për kryp, nëse duhet akoma kryp, mund të shtoni akoma kryp. Tani duhet lënë të zihet në zjarr të ngadalë, të paktën një orë. Por edhe një orë gjysmë për muaj që kam bërë me mish dhe do të shojmë vazhdimisht nëse ka nevoj për ujë, do i shtojmë nga pak ujë, pa e trazuar asnjëherë gjithmonë duke lëvizur të nxjerrin nga pak shtu. Tani ka kaluar më shumë se një orë e 20 minuta, nuk i kam shtuar as pak lëng, të shikoni si është bërë gjera. Ka pak lëng, jo shumë, por mjaftueshëm. Bamjet kanë ruajtur formën e tyre dhe janë zier shumë mirë. Po ta shtypim një bamje, hapet e gjitha. Dhe tani jemi gati. Do e mbush edhe një pjatë që të shoh tamam si ka dalë, por me gjitha të duket. Do ngushtrashur. Tani do të mbushim një pjatë. Bamjet janë të gjitha të paprishura, po kur i shtyp janë kështu, mua kështu më pëlqen bamjen e dua të zjerë mirë. Ju bëftë mirë nëse e provoni dhe mos harroni të bëni subscribe e të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoheni sa herë postoj një recetë të re. Shihemi në video në radhës.